Don Krasniqi e mori topin në mes të fushës. Riploj disa futbolistë të Prishtinës për ta çuar topin në rrjetën e Visar Bekaj pas tentimit të dytë. Zero negocieri shkuen në pushim. 45 minuta tjerë nuk mjaftuan për Prishtinën të bënte diçka më shumë. Kjo ishte kufitim. 2 minuta pas pushimit, Kuqezin shënua një gol të shpejt. Me këm shpejtin, e kësa të shpishim. A këtoj një topë në deri në zonën e rëpsiz dhe një vjetër në 2003. Dhe ranimi që të mirë të mutjeri të gjithë të Me faksionin e dytë, Exon Krasniqi, Pazër Shqipa në